Besimi Ortodoks, Vëllimi i parë, Doktrina. Një manual elementar i Kishës Ortodokse nga protopresbiter Thomas Hopko, përkthyer nga mitropoliti i Korçës Hirsi Johan Pelushi. Ngjallja. Dhe unë gjallë të tretën ditë si pas shkrimeve. Krishti unë gjallë së vdekurish. Ky është proklamimi kryesori besimit të krishterë. Kjo formon zemrën e predikimit dhe adhurimit të kishës dhe të jetës shpirtërore. Edhe nëse krishti nuk unë gjallë, atëherë pa fjalë predikimi ynë është i kotë dhe besa jonë është e kotë. Në predikimin e parë në historinë e kishës së krishterë, apostull Pietri e filloi proklamimin e ti. O bura Izraelit, pa dëgjoni këto fjalë, Isu Nazaretin, njeri të treguar në ju nga Perëndia me fuqira e çudira e me shenja, të cilat i bëri Perëndia me anë të ti, në mes tuaj, si kundër edhe vetë e dini, këtë që dhënë si pas një planit të caktuar dhe pas paranjoje së Perëndis, ju e Zot edhe me duar, pa udhërie, e mbërthyet dhe e vrat. Këtë Perëndia e ngjalli, pasi zgjidhi dhëmbjet e vdekjes, sepse nuk mund të mbahej ai prej saj. Shkëputur nga veprat e apostujve, kapitulli 2, vargjet 22 deri në 24. Isu i kishte fuqinë të jepte jetën e tij dhe gjithashtu edhe fuqinë ta merrte atë përsëri. Prandaj, ati më do, sepse unë vë jetën time që ta marë përsëri, as ndo një se ngre prej meje, po unë e vë prej vetes. Kam pushtet ta vë edhe kam pushtet ta marë përsëri, këtë porosi mora prej Timeti. Unë gjilli si pas Joanit, kapitulli 10, vargjet 17-18. Si pas doktrinës ortodokse, nuk ka konkurencë të jetëve në përmjet Perëndis dhe Isuit, dhe sa konkurencë fuqish. Fuqia e Perëndis dhe fuqia e Isuit, jeta e Perëndis dhe jeta e Isuit, janë një dhe njëjta fuqi e jetë. Të thuash që Perëndia ngjalli Krishtin dhe që Krishti u ngjall nga fuqia e tij, është e njëjta gjë. Sepse, sikundër ati ka jetë në vetvete, thot Krishti, kështu i dha edhe të birit të ketë jetë në veten e tij. Unë dhe ati jemi një. Shkrimi e thekson që Perëndia e ngjalli Isuin vetëm për të theksuar më tepër që Krishti e dha jetën e tij plotësisht, e blatoi atë të plot dhe pa rezerva tek Perëndia, që pastaj ja dha përsëri në ngjalljen prej së vdekurish. Kisha ortodokse beson në vdekjen reale të Krishtit dhe në ngjalljen aktuale të tij. Me gjitha të, ngjallje nuk do të thot thjesht ngritje trupi. As unë gjili dhe as kisha, nuk thonë që Isui u shtri i vdekur dhe pastaj u gjallërua biologikisht dhe eci në të njëjtën mënyrë si para se të vritej. Me një fjalë, unë gjili nuk thot që engjëli lëvizi gurin prej varit që Krishti të dilte jashtë. Engjëli e lëvizi gurin për të treguar që Isui nuk ishte më atje. Me ngjalljen, Isui është në një formë të re dhe të lavdishme. A i shfaqet për një herë në vëndet të ndryshme. A i njihet me vështirësi. A i ha e pi për të treguar që nuk është një hije. A i lejon që ta prekin. Dhe a i shfaqet në mes të nxënësve të ti, kur dyert ishin të mbyllura. Dhe a i humbi prej syve të atyre. Krishti u ngjall me të vërtet, por njerëzimëria e tij e ringjallur është plot me jetë dhe hyjnishmëri. Kjo njerëzimëri
është në formën e re të jetës së përjetëshme të mbretërisë perëndisë. Kështu edhe të ngjallurit e të vdekurve, mbillet në prishje, e ngrihet në paprishje, mbillet në çnderim e ngrihet në lavdi, mbillet në dobësi e ngrihet në fuqi, mbillet trup shtaze e ngrihet trup shpirti. Kështu edhe është shkruar, i pari njëri Adami u bë shpirti gjallë, i pastajmi Adam, do me thënë Krishti, frymë që jep jetë, edhe nuk u bë më o përpara, ajo e shpirtit, po ajo e gjallesës, pastaj ajo e shpirtit. Njëriu i parë është prej Dheut, prej Balte, njëriu i dytë është Zoti prej qielli. Çfar është ai prej Balte, ashtu janë edhe ata të Baltës, dhe çfar është qiellori, ashtu janë edhe qiellorët. Edhe sikur se veshëm figurën e atij prej Balte, ashtu do të veshim edhe figurën e qiellorit. Shkëputur nga letra e parë drejtuar Korintasve, kapitulli 15, vargjet 42-45. Ngjallja e Krishtit është fryti i parë i ngjalljes së tërë njerëzimit. Ajo është përmbushje e dhjatës së vjetër sipas shkrimeve, ku është shkruar: sepse nuk do të lësh shpirtin tim në Sheol, do me thënë në mbretërinë e vdekjes, as do të lësh shenjtin tënd të shoh prishje. Në Krishtin, të gjitha shpresat dhe kërkesat u plotësuan. O vdekje, ku është thumbi yt? O Sheol, ku është fitoria jote? Ai do ta shkateroj vdekjen përgjithmonë dhe Zoti Perëndi do të fshi lotët nga të gjithë syt. Do të thuhet në atë ditë: ja, ky është Perëndia ynë. Ne e kemi pritur atë. Le të gëzohemi e le të ngazëllohemi në shpëtimin e tij. Shkëputur nga profeti Isaia, kapitulli 25, vargjet 8-9. Eja, le të kthehemi tek Zoti, sepse ai ka thyer që të mund të na shëroj. Ai ka goditur dhe ai do të na bashkoj. Mbas dy ditësh, ai do na gjallëroj. Në të tretën ditë, ai do na ngjallë, që të mund të rojmë përpara tij. Shkëputur nga profeti Osea, kapitulli 6, vargjet 1-2. Kështu thot Zoti Perëndi: ja, unë do të hap varet tuaja dhe do t'ju ngrej ju prej vareve tuaja, o popullim. Dhe ju do të mësoni që unë jam Zoti, kur unë do të hap varet tuaja dhe do t'ju ngrej ju prej vareve tuaja, o popullim. Dhe unë do të vë shpirtin tim në ju dhe ju do të roni. Shkëputur nga profeti Ezekiel, kapitulli 37, vargjet 12-14. Ngjitja, shestja. Dhe u ngjit në qiej dhe rri në të djathtë të atit. Mbas ngjalljes, Isui u shfaq njerëzve për një periudhë prej 40 ditësh. Pastaj, ai hipi në qiejt edhe ndenjë në të djathtë të Perëndisë. Ngjitja e Isu Krishtit
është akti final i misionit toksor të shpëtimit. Biri i Perëndis zbriti nga qielli për të bërë veprën që Ati i dha për të bërë. Dhe mbasi kreu gjithçka, u kthye tek Ati, duke mbartur përjetësisht një rishmërinë e plagosur dhe të lavdëruar që ai mori mbi vete. Kuptimi doktrinor i ngjitjes është lavdërimi i natyrës njerëzore, bashkimi i njeriut me Perëndin. Me të vërtetë, është depërtimi i njeriut në thellësitë hyjnore pa mbarim. Tashmë, ne kemi parë që qiejt janë në Bibël shprehje simbolike për mbretërinë e Perëndis, së pakrijuar, jo lëndore dhe hyjnore. Siç dhe ka quajtur një nga shenjtorët e kishës. Të thuash që Isui u ngrit lart në të djathtë të Perëndis, siç tha Pietri në predikimin e parë të krishterë, do të thotë pikrisht këtë, që njeriu u restaurua në kungimin me Perëndin, në një bashkim që është sipas doktrinës ortodokse, më i madh dhe më i përsosur se ai dhe njeriu në krijimin e tij fillestar. Njeriu u krijua me potencialin të bëjë një pjesëtar i natyrës së Perëndis, duke ju referuar përsëri apostull Pietrit. Kjo pjesëmarrje në hyjni është quajtur theosis, që literalisht do të thotë hyjnizim në teologjinë ortodokse. Kjo është kryer nga ngjitja e Krishtit, shpreha simbolike e të ndenjurit në të djathtë të Perëndis, do të thotë pikërisht këtë. Nuk duhet kuptuar që diku në universin e krijuar, Isui fizik është ulur në një fron material. Letra e Hebrejve flet për ngjitjen e Krishtit me termat e tempullit të Jerusalemit. Ashtu si kryepriftërinë e Izraelit hynin në shenjtërorin e shenjtëroreve për t'i platuar Perëndis për vetveten dhe për popullin, ashtu edhe Krishti, kryeprifti i vetëm, i përsosur dhe i përjetshëm, e platoi vetveten tek Perëndia në kryq, si blata e vetme, e përsosur dhe e përjetshme, jo për veten e ti, por për të gjithë njerëzit mëkatar. Si një njeri, Krishti hyn në shenjtërorin e shenjtëroreve, që është e vetme, e përsosur dhe e përjetshme, që është prania e Perëndis në qiejt. Ne kemi një kryeprift të madh që depërtoi qiejt, Isuin, birin e Perëndis. Shkëputur nga letra drejtuar Hebrejve, kapitulli 4, vargjet 14. Sepse i këtill kryeprift duhej për ne, i shenjt, i pafajshëm, i panjoll, i ndarë veç për i fajtorve, edhe i bërë më i lartë se qiejt, i cili nuk ka nevojë si ata kryepriftërinë të sillin kurban për ditë, më përpara për fajet e tij dhe pastaj për ato të popullit, sepse këtë ai e bëri një herë kur pruri kurban veten e tij. Edhe përmbledhja e atyre që themi është kjo: kemi një të tillë kryeprift, i cili ndenjë në të djathtë të fronit të madhërisë në qiejt, edhe është shërbyes i shenjtërores edhe i tendës së vërtet, të cilën e ngriti jo njeriu, por vetë Zoti. Shkëputur nga letra drejtuar Hebrejve, kapitulli 7, vargu 26, dhe kapitulli 8, vargjet 1 dhe 2. Sepse Krishti nuk hyri në shenjtërore bërë me dorë, që është një kopje së vërtetës, por në vetë qiellin që të shfaqet para Perëndis për ne. Letra drejtuar Hebrejve, kapitulli 9, vargu 24. Po ai, pasi pruri një kurban për faje, ndenjë përgjithnjë në të djathtë të Perëndis, duke pritur derisa të vihen armiqtë e tij nën këmbësen e këmbëve të tij. Letra drejtuar Hebrejve, kapitulli 10, vargjet 12-13 dhe psalmi 110, vargu 1. Kështu ngjitja e Krishtit është parë si hyrja e parë e njeriut në lavdërimin hyjnor, për të cilin ai edhe u krijua. Hyrja u bë e mundur nga lartësimi i birit hyjnor, i cili zbrazi vetvete në mish njerëzor në vetplatimin e përkryer tek Perëndia.
dëgjuat, besimi ortodoks, vëllimi i parë, doktrina. Një manual elementar i kishës ortodokse nga protopresbiter Thomas Hopko, përkthyer nga mitropoliti i Korçës, Hirsi Joan Pelushi. Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.